Up. Hey, X-Factor. Hello, hello. Si quesh, nga vjen? Unë jam Amiz Demire dhe vim nga Tirana. So shut your mouth around me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands, oh, they make me a sinner. Like a river, like a river. Shut your mouth around me like a river. Choke this love till the veins start to shiver. One last breath till the tears start to wither. Like a river, like a river. Amez, o, oh, zot. Qishte kry uragan. Amez, sa vjeç jeti? Unë jam 12 vjeç. Jo. Je realisht, je shumë e vogël, je shumë e vogël dhe shumë e talentuar. Ti je një diva to be, shumë shpejt. Rruga jote do jetë shtruar me flori, vetëm mos i çdor asnjëherë. Ti do i vësh zjarrin skenës. Është shumë terren i vështirë për të qenë prezente në një konkurim në këtë lloj moshe, pa diskutim. Kjo nuk të heq ty asnjë vlerë, kjo nuk të heq ty asgjë. Por kjo është thjesht jo për shkak sepse ti duhet të gjesh momentin tënd për të qenë këtu dhe për të fituar X Factorin, kështu që për të marrë më të mirën tënde. Okej, faleminderit. Bravo.